sa i përket gjendjes të heqjen e lirisë dhe rastet 26 marsi dhe 4 maj. Në fakt, gjendja në komisariatet e Tiranës në mënyrë të veçantë, por edhe një pjesë të madhe të komisariateve të tjera, është katastrofike. Kur them katastrofike, është tërësisht në kundërshtim me ato që janë standardet për qëndrimin e personave të privuar nga liria. Kjo ka qenë në disa rekomandime që ne kemi shkruar, është pjesë e CPT-s, patjetër CPT ka kërkuar mbylljen e një numri të madh të komisariateve. Ne kemi pasur komunikim zyrtar nga këto komisariate dhe CPT-ja ka pasur komunikim zyrtar prej tyre që janë mbyllur dhomat e sigurisë në komisariatin numër 1, numër 2 për shkak të kushteve të këqija dhe kur ne kemi vajtur më tej kemi parë të hapura. Situata, po të mbani mend, kam bërë deklarata dhe në fakt edhe qëndrime publike shumë të rëndësishme dhe gjatë kohës së pandemisë, për një numër të personave të cilët futeshin, të themi, u hiqe i liria sepse protestonin jashtë në ambientet të hapura për shkak se ishte ndaluar që të protestojnë në kohën e pandemisë dhe futeshin brenda në përkomisariate në kushte ku ato ta merrnin virusin me zërë. Me zero kushte, pra përkeqësohej situata, qëllimi për të cilin ata po futeshin brenda ishte se po shkelnin rregullat e pandemisë sepse ne duhet përhapim virusin, ama po të futeshin brenda në ato kushte, sidomos në ato komisariatin që është ngjitur me zyrat e mia, ishin kushte tërësisht papërshtatshme. Dhe ne kemi në fakt kemi bërë një mal me rekomandime për këtë çështje. Nga ana tjetër, e vërteta është që prej 3 vjetësh, dhe kjo është shumë e rëndësishme, prej 3 vjetësh, në vitin 2019, me insistimin edhe të CPT, siç edhe e thash, është ndërtuar bloku i ri i dhomave të sigurisë në Republikën e Shqipërisë. Ai do të në Tiranë. Ai do të zgjidh, themi për një në afat shkurtër, sepse ne përsëri kemi bërë një rekomandim që do t'ua them më vonë, do të zgjidh në afat shkurtër nevojën apo qëndrimin e personave në kushtet e sigurisë, në kushte dinjitoze, me një kapacitet tërësisht tjetër dhe me kushte të tjera. Edhe aty kemi një problem. Dhe ky është një problem për cilin ne kemi bërë rekomandim për katërs, ju si komision, ndoshta dhe bashkëpunimin komisionit të sigurisë, duhet merrni masat për katëse. Sepse në gjykimin tim, ky është nga ato raste ku bëhet investimi dhe bëhet pa menduar. Në vitin, ajo do të kishte përfunduar, ka nisur në vitin 2019, u shty pak për kohë për shkak të pandemisë, ne kemi bërë dhe një inspektim, dhe ky boks i ri, disa element sigurie nuk i ka në përputhje me ligjin. Dhe me të drejtë, drejtori aktual i përgjithshëm i policisë, ka vajtur ka parë inspektimin për ta marrë në dorëzim objektin, dhe identifikon që në detyrën e projektimit, mënyra se si është dhënë është projektuar, jo me të tëra kushtet e sigurisë që duhet të plotësoj ajo dhomë. Disa janë problematike, po janë disa element që me të drejtë ai refuzon ta marrë në dorëzim, sepse nuk ka të gjithë elementet e tjerë të sigurisë. Ama tani këtu po flasim, ne jemi sot në maj. Duhet kishte mbaruar kjo çështje që në ndorë vitit kaluar. Kemi 7 muaj që qytetarët jetojnë në kushte skandaloze të themi kur janë aty brenda në dhomat e sigurisë, ai tjetri humbi jetën në kamës për shkak se personi që duhet ta kishte verifikuar në momentin e duhur se cilat janë elementet e sigurisë, cila është rregulloria që ata vetë kanë bërë për elementet e sigurisë së një dhome sigurie, a i kishtë apo nuk i kishtë a i projekti konkret. Dhe ne edhe për këtë kemi bërë një rekomandim dhe kemi kërkuar ndjekën penale, i kemi kërkuar drejtorit përgjithshëm policisë nxjerrje në përgjegjësive për atë personi cili të mbaj njerëzit përgjegjësinë, se ç'është kjo gjë bëjnë, do të thonë lekët hidhen, rasti konkret, sepse investimi po bëhet dhe investimi në rastin konkret nuk po çon aty ku edhe duhet të çonte. Dhe pikërisht në rastin për rastin e Tiranës, ky është një problem jo i vogël. Nga ana tjetër, unë mirë kuptoj edhe për të thënë ku ti çojmë, ku ti lëmë njerëzit. Sepse unë, a mund e drejtor për shumë të themi shefi komisariatit të thotë unë nuk i fus fare, ku do shkojnë? Dhe në këtë rast, pavarësisht të tjerave, po them për rastin e Kamzës për shumë, sepse dhe ato duhet ishin të mbyllura, dhe e ka kërkuar që të mbyllen, por këto kanë qënë kushtet dhe mundësit e Tiranës. Dhe me të drejtë, drejtorin ka thënë kuti që, unë ku kam folu dhe kam thënë kushtet e tyre nuk janë normale, e kam marrë dhe fejtë drejtorin përgjishën policisë të përparshme në telefon. Janë në kushtet që njerëzore, ku po i lini njerëzit në bas rasit të teatrit, si ka mundësit t'i fusti njerëzit në ato biruca, dhe më tha kuti qojmë se ju na keni thënë t'i mbyllim se nuk plotësojnë kushtet.
Pra, fundi i, në fund të ditës, problemi thelbëson në rasin konkret, mbetet që ky investim që u bë. Pra, zonja Balanca, ju lutem. Neve, unë besoj kjo është qështja. Pa. Jemi shumë të interesuar të dëgjojmë përgjigjet tuaja, gjithë informacionin që më na jepni, do të kërkoj vetëm t'jeni e përmbledhur, mos bijem në përsëri se janë shumë